Michelle! Shumë frimë dhe na është dukur se dukur shpi bje derës. Po fli, se da është është bërë vonë. Që bërë që se ki më bo gati? Pisi keq, mishtin e jethët në barkë. Lere t'jale, e ja te babi. Ti kemi më kësuj në punë, unë kam e shku me Loken. Atë kam thamë më mëse përmend Loken! Lokja nuk vjen më, qëla i sytë? Jo, unë kam e shku me Loken. I lanë sytë më vonë. Mire ka mami. Loken nuk thetë më. Edhe unë jam i mërzitër si dretë dhe duat asho. Kupton, biri babi. Jo, ju më keni rejtë. Lokja nuk ka vdeka, jo, ka fjetë me më mbram. Jo, mërë biri babit, jo. Eko. Me siguri ki pa një ndër të keqë. Jo, ajo ka fjetë me mu dhe sot jemi zgju bashkë, nuk ka vdek dhe pitë. Ku, mi ka marë mësysht i alët. Grua, mos falë pa lidhje. Leja to palavra. Lokja ka ardhë në bra më natën. Ajo tha se ti babja kishe qenë derën. Ajo ishë shumë e dhënushëm në ty se ti e kishe litë qenë e shtrengushëm e ajo e ka zgjilë. Oj, mjera unë që ka në ka qetë. Dikush në ka marrë mësysh djallin. Shile të thash, mos falë pa lidhje. Ti nëmë kur nuk e ke dash Lokën, ajo është i dhënu me ty, ka thonë se krejt kam në kalëzu babin. Në ka marrë fëmijë mësysh, po fletë për qartë. Djalli babit, nesër unë do të shkoj në punë, do të mundohem që të marrë pushim më shumë. Nëse munden, do t'ja marrë me ju edhe juve. O bab, unë ko me shku me Lokën. Mos falë pa lidhje. Se nuk më beson, pyet Lokën vetë. Loke, të regoha ju që i këtu. Ku është Lokja? A pëse se asku nuk është Lokja? Lokja po shmonë në kuzhinë. Po thatë që do të me bo diçka për darë, se pasur të ga bo bajat prej dje. Dere t'jalli. Se kam derdhë unë, ka derdhë Lokja, sepse është i dhënueshëm në ty. Lokja, hëmamet, bos fole pa lidhje, mos rrej më. Gru, mati fjallët. Lokja është i dhënueshëm në ty, po thot që krejt end ka me t'i thëj. Me bobin prek end, gjithat ka me t'i kput. Ma thuaj, pse Lokja është hidhruar me mamin? Lokja ka thënë se ti dush me pyt mamin. Pse me pyt mu? Që ka kam ba unë? A gjemi, që farë loja janë këto? Hape derën, kushdo që je! Hape derën! A gjemi, kushdo ka hi në shtëpi? Që farë dolin prej neve? Pse bo tutenin, Lokja dëshiron që të luaj me juve. Gëzim, mos e përnan më Loken! Lokja ka mi gazu babi, Lokja ka mi gazu babi.
se ga marr djali, jo. Ai po mendon se është loj. Gzim, hape djerë babit. Gzim! Logja shumë të më shumë e mami. Gzim, hape djerën, gzim! Që ka pas mama që është odhëmë me ty? Nuk e di. Dikush në ka pas të hire. Ka hyrë shejtani në këtë shpi. Grua leja të palarë, ma thuaj pse është hidrua nëna me ty! Dikush në ka pas të hire. Nuk dojnë me mlon më gëzu me burë tem. Nuk dojnë me mlon me ik nga kjo vendi hamamit dhe më artë të tim. Grua, qëfar blet? Qëfar blet, grua? Dikush në ka quna i shpi për keq. Lek të lape! Qëfar ti me nërë? Lek të lape! Duhet të aknojnë e i dovë. Duhet të largojnë këtë shpirt të keqë. E uzu pilohi me në shejtani rajim, gjem, smidoj rahmani rajim. Kuen uvu pirabin felem, mirë shëri më halem. Mu mirë shëri, ka sa kisin më dhe një dhe u e ka. Mu mirë shëri, ne pa kipi u e ka. Mu mirë shëri, ha se ti më sakme. Nuk e di. Se po thutesh, mam. Lokja ndoshta shtetë në eshe me ty, por aja nuk të bëjmë që ty. Jetër. Ma thuaj, pse Lokja është i dhruar me momin, e? Vërtet? A është e vërtet, së të shëtë për gjalli? Ska! A është e vërtet, së për gjalli, që i nuk e këshinon! Kollë zot drejt, nuk është të vërtet! Nuk është të vërtet, mami, po vehen, mami, po vehen! Se kollë është të vërtet! Ska mujt me dëru, ma! E vetë me në këtë shpi me fmi! Dhe me një plak, ska mujt me dëru! Ti ke fajët, të s'na ke marrë me vete, pëse n'a ke lu këtu? Ti ke fajët, unë s'ka faj! Se ki më bo gati. Pisi keq, mishin e jethët në bark. Lere djale, e jate babi. Babi kam pa një ndër. Ndërën e kam pa me Lokin. Lokja në ndështë të më thonë të diçka që të tregoja në ty. E di. Edhe unë e kam pa një ndër me Lokin. Për babi në do të shkona së këndë të rime ty. Mirë? Mirë. Po lej tani, po hetë se këshurë të qeni se është lidhë. Grua e se duhet të thonë disa lafë. O bab! Livko ka qeni!